publikohet një video e këngëtarit Luis Eli, ku i këndon vajzës nga Kosova, këngën që i ka dedikuar Kiara Titos. Të gjitha ata, të cilët mendojnë se Luizi është një person i dashur me të gjithë publikun, por jo me femrat, tashmë keni gabuar, sepse ai ditën e sotme me një nga vajzat e Kosovës mjaft simpatike, duket se i ka kënduar asaj Kiarën që i ka kushtuar Kiara Titos. Ky veprim i Luizit ka qenë i tepërt dhe unë të kisha qenë në vend të Kiara Titos do të isha bërë nervoze me këto gjeste. Kanë qenë disa nga komentet që kanë vërshuar kundrejt Luiz Elit. E rëndësishme është se cili nga personat ka arritur të kapi thelbin. Luizi ka një zemër të madhe, një zemër të bardhë për fanset e tij kudo që shkon. Por ka dhe një mbështetje të madhe nga Kiara Tito. Nuk e dim se si do ta pres ajo këtë gest të partnerit të saj.